ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد ولذة ندرشم بأمن الله عز وجل دتيتويم ديسا تشاستة që të njihemi me mirësitë e muajit të neglizhuar. Siç e emërtoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai është muaji Shaaban që ne gjendemi në fillim të këtij muaji. Duke lutur Allahun azza wa jall që Allahu mos na bën neglizhent ndaj këtij muaji, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas muajit të Ramazan nuk është kujdes me adhurim edhe agjerim në veçanti, më tepër dhe më shumë se sa në këtë muaj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon me një hadith dhe thotë, kë është muaj neglizhuar. Pse është muaj Shaban i neglizhuar, apo pse ka qenë në veçanti tek arabët muaj Shaban muaj neglizhuar? Që do thot muaj lën pas dore, muaj që besimtarët më pak kujdesen që ta çmojnë, që ta adhurojnë Allahun Azza wa Jall. Nga se para këti muaj, para muaj Shaban, gjindet muaj Rajab. Dhe pas këti muaj, është muaj Ramazan. Muaj Rajab dhe muaj Ramazan ishte nga muaj të shenjtë. Ishte nga muajt e shenjt tek arabët. Kështu që më rëndësi jepshin muajt Rajab që u gjinte para muajt Shaban, se sa muajt Shaban, edhe pse e kundërta është e vërtet. Se adhurimi dhe mirësit e këti muajt të Shaban janë më të mëdhaja se sa muajt Rajab. Nga se mbi muajin e Rajab nuk ka asnjë hadith të vërtet. Mbi vlerën e adhurimit në muajin e Rajab përpos. Që theksohet se në muajin e Rajab difishohen mëkatet gjunaot. Gjithashtu me natën e Ragaibit, siç është e njohur në shumë momente që manifestohet në muajin e Rajab, nuk ka të bëjë me të vërtetën. Nga se hadithët që flasin mbi shenjtërimin e natës së xumës, natën e parë të muajit Rajab, janë hadithe të dobta dhe të rrënjshme. Për këtë arsye, muaji Shaban është nga muajt e shenjtë, nga muajt me vlerë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kushton të kujdes të veçant dhe kemi rastin që inshallah në këtë nat të njemi me mirësitë e këtij muaji, të njemi përse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i jep të rëndësi të veçant këtij muaji. Çfarë mirësie dhe begatie kemi nëse kujdesmi për këtë muaj? Pra muaji Shaban është muaji që i paraprin muajt Ramazan. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, besimtari duhet që tan jetën e tij të bën vepra të mira.
Me gjitha ta, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ko pas kohë, Allahu azza wa jall për robët e tij prezenton dhurata të veçanta. Para thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prezenton e veten tuaj, paraqitën e veten tuaj pranë këtyre dhuratave të Allahut dhe atë që e përfshin dhurata dhe mëshira Allahut s'ka me qenë i dëshpruar inshallah tan jetën e ti. Pra atë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte dëshirë që tjetë pjesëmarrës në ketë këto dhurata të veçanta që Allahu azza wa jall ko pas kohe i adhuron robëve të ti, që të bën dallimin mes ati që është neglizhent dhe ati që është aktiv. Transmeton Imam Tirmidhiu dhe Imam Bejhekiu nga Enes ibn Malik radiallahu an, që transmeton Enesi dhe thot, është pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thonë, ja Rasulallah, po të shohmi që po agjëron në muajin Shaban, apo po kujdesesh për agjërimin e muajit Shaban, sa që nuk po kujdesesh të agjërosh ka të shumë dë një muaj tjetër pos Ramazanit. Cila është arsia? Përse ja Rasulallah po agjëron në këtë muaj atë shumë? Derisa do të na vinë hadithet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si shta transmitohet nga Umu Seleme, e cila thot se pejgamberi Allahut nuk i ka lidh, nuk i ka ngjit, di muaj vazhdimisht me agjerim për pos muajin Shaban me muajin Ramazan. Dhe do të flasmi, sa lejohet bashkimi agjerimi të këtire di muajve apo jo. Ajo që është e rëndësishme u pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe i than, ja Rasulallah, po qovmi që po agjeron në këtë muaj, dhe po kujdesesh për agjerimin e këti muajt, sa që nuk po qovmi që atë po agjeron dhe një muaj më tepër, se sa këtë muaj posë Ramazanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është përgjigj dhe ka thonë, se nga se në këtë muaj ngritën veprat të kallau, në këtë muaj, apo në mesin e këti muajit, prezentohen veprat pranë Allahut azza wa jall, dhe kam dëshirë që vepra ime, kur ti paraqitet Allahut azza wa jall, të jem agjërues. Pra atë ledhe të ndërsh, kja është muaj Shaban, muaj para pregaditje së muaj të Ramazan, dhe si që kanë thonë, ai që se kam mjellën, s'ka mjellë në muajnë e Recep, dhe nuk e ujit në muajnë Shaban, s'ka që ka me korë në muajnë Ramazan. Për këtë alësie, muajnë Ramazan është muaj i korjevë, muaj që ata që tilët janë pregadit në muajnë Shaban, do të shijojnë kënaqësi në muajnë Ramazan. Për fatë të keqë, si që tha dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shumica e njerëzve para pregaditën për Ramazan dhe neglizhojnë muajin Shaban. Kurse ne dhe në namoze kemi sunete para farzit dhe sunete pas farzit. Dhe kanë fol dietarë dhe kanë thonë, cilë është ikmeti, cilë është urtësia, që të ketë sunete namoze para farzit dhe namoze pas farzit. Dhe ca i përket namazeve sunnete që falen na file pas farzeve, është për të përmisu gabimet, lëshimet që janë bënë në namazin farz. Pra njëri i namazin farz, dhe shpesher rotolohet mendja e ti, është me trup në namaz me men që tërka. Për këtë arshtie ja bashkangjit dhe di sunnete pas, që ka thonë për nga meri sallallahu alisallem, në ditën e gjikimit, njeri u logaritet së pari, apo pytet për namazin e ti, për namazin farz. Dhe thot për nga meri sallallahu alisallem, nëse namazin farz e ka në regull,
Atëre Allahu Azza wa Jall e pyet për hakin e ditë. Haki I ditë është haki mes njëri tjetrit, mes njerëzve. Dhe ajo gjakderdhja, gjakun e muslimanit. Po nëse nuk e ka në rregull namazin, çka do të thotë në rregull? Thotë që e kemi në thejmini. Pra nëse kënaj ka namaz farz, nuk I kanë ikë namazet farz mirë po. Në namazin farz, dë njerë kanë zitu, dë njerë me men nuk ka qenë prezent. Atëra Allahu Azza wa Jall e shfaq rahmetin e ti, dhe I pyt, dhe I thot me legve, shiqone a ka namaz na file, a ka sunete. Nëse ka namaz na file, thot namazin na file dhe sunet, ja kompleton namazin farz, ja përmison namazin farz që të pranohet Allahu. Para ta ulemot kanë thonë, namazi I cili bëhet pas farzit, ashtë përmisim I namazit farz, ndërsa, namazi sunet dhe na file, që bëhet fara farzit, një ndër I këmetët dhe urësit ashtë, që të përgatitet shpirti dhe zemra të jenë prezent për me in farz. Për këtë arsye, këto janë namazet më me vlerë. Cili është më me vlerë? A namazi natës, a namazi ditës? Në përgjithësi kemi hadithet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, namazi natës. Cili është më me vlerë? A sunetët e drekës, sunetët e sabaut, Sunetet e rregullta, 12 rekate të cilët kanë ardhur hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo namazi nafile natën, ka thonë dietart, çdo namaz që I paraprin farzit, apo pason pas farzit, është më me vlerë se namazi që është I shkëputur nga farzi. Për këtë arsye, sunetet e drekës, sunetet e sabahut, Sunetët e akshomit, disunetët pas drekës, këto janë më me vlerë se sa namazin natës. Përse? Për çkak se I paraprin farzit dhe e pason farzit. Për çkak se janë më afër farzit këpër ata dhe janë namazet të regullta, më me vlerë, më të dashurët e Allahu Azhogjel. Që të kuptosh një qështë. Kur jemi në muajin Muharram, që është një hadith I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë se në agjerimi, më me vlerë na file, është të agjerohet muaji Allahut Muharram. Dhe njëni pyet dhe thotë, kurse këtu po thu, se agjerimi më me vlerë, jashtë farzit, është muajin Shaban. Dhe transmeton Aisha radiallahu anha, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam agjeron të muajin Shaban thuajse të tërin. I jep të rëndësi agjerimit të muajit Shaban aq tepër më shumë se muajit Muharram. Si mund t'i kuptojmë këtë hadith? Imam Ibn Rajab el-Hanbeliu I ka shtjellu, I ka sqaru dhe ka thonë, namo agjerimi muajit Shaban është më me vlerë se agjerimi muajit Muharram nga se I paraprin muajit Ramazan. Dhe agjerimi 6 ditëve të muajit Shawal janë më të me vlerë dhe më të rëndësishme se agjerimi muajit Muharram. Përse? Për shkak se muaji Shawal vjen më njëherë pas muajit Ramazan. Për këtë arsye Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu në hadithe të shumt se agjerimi më me vlerë, agjerimi më I dashur te Allahu pas farzit kusha, agjerimi muajit Shaban. Dhe e përfercon këtë mendim hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që I thot një sahabiut I quajtur Imran ibn Husein. Dhe e piti me onim një Husejnin, thët ja Imranim një Husejn. A mos I agjerove ditët e fundit Shabanit? A mos agjerove ndo një dit nga fundi muajt Shaban?
Ka thonë, jo, ja Rasulallah. Ka thonë, atëherë, agjeroj dy dit në një muaj qeter pos muaj Qaban. Nga ki hadithi pejgamberit Allahut Ibn Hajar el Asqalani, njoni prej muhadithve të mdhej, që e ka komentu sa il Bukhari unë ka thonë, agjerimi një dit në muajin Qaban e ka vlerën sa dy dit me agjeru jashtë muaj të Ramazan. Pra me agjeru në muajin Shawal. Ma agjeru muajnë Recep, ma agjeru qëtë muaj një dit, vlenë sa një dit në muajnë Shaban, nga hadithi Imran ibn Huseinit. Parat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në tregon me hadithet të vërteta dhe thot, robi Allahut s'ka mundësi t'i afrohet Allahut me ndonjë vepër më tepër se sa me farz. Robi Allahut, më tepër çka afrohet te Allahu me farz, veprat të cilët më shpejt të afrojnë te Allahu janë farzët, nga se farzët janë veprat më të dashura te Allahu. Mos me pas gjenë më të dashura, Allahu azza wa jall s'na i kishe bo farz. Për ata njoni çka thot, thot unë janë gjesë dorën fukaraos, une selna mirë me kujqijën, une i ndimoj nevojtarit, une baj ketë dhe ketë, pra si pas ati se unë jam njeri ma i mirë, na i thëjmë jo. Pse? Nga se njeri ma i mirë të Allahu cëllja, a i cili kujdeset për farzët. Nga se veprat më të dashura të Allahu kush janë? Farzët. Mi për shka thot pejgamberi Allahu? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me hadithul qudsi. Wa la yazalu abdi, yataqarrabu ilayya bin nawafili, hatta uhibbah. Mirë po robi im thot, nuk mjafton vetëm me farzë. A i vazhdon me nafile, vazhdon me vepra të preferuara, vazhdon me sunete, sa deri ku shkon, thot deri sa ta du ata. Para ta djetarë kanë thonë, nëse vepra ma e dashur të Allahu është farzi, a për të arrit ti me qeni dashur të Allahu, për ati e për epiteti, me qeni dashur të Allahu, atëre duash të krish dhe namazën, apo vepra që i thojnë na file. Fjale na file, te pritës, do të thot jashtë farzëve. Vepra të preferuara, vepra që i ka bon për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Para ta, Rabia ibn Ka'b al-Aslami, radiallahu an, një ditë prej ditëve, ja afroj abdesin për nga meri sallallahu alaihi wasallam. I qëtë me mor abdes për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Dhe në fund pejgamberi Allahut, çka i thot ja Rabia, sel, thalip ja Rabia, a ke nevoj për diçka kërko? Ha? Ta shme jë dhonë rasi dhe i kuj thot, o që veni mu ishme ma gjenë një nusë me viz. Ha? Mu ishme ma gjenë një pun. Mu ishme ma gjenë ketë dhe atë, apo? Dërza Rabia ibn Eslem, Rabia ibn Ka'b al-Aslami, që ka thonë, eselu ke mora fakate ke fil gjenë. Tha kam një kërkes. Cjela kërkes Arabijës? Tha kam qev mu kon me ti në gjennet. Ai nuk po livit gjennet. Po me pejgamberin Allah në shkallet më të larta. A përshë e kur të di? Par ata janë të barabart ato që din dhe ato që s'din? Ha? Si janë të mësi? Si janë të barabart? Dhe ju adini e dini hadithin e plakës se ben Israilëve. Kur pejgamberi Allah të uthoj njerë, dhe njoni i boni konak, i boni sajgi, e ndëroj, dhe pejgamberi Allahut e ka pos zakon princip, që nëse njoni ka bo të mirë, ka pos qef ke të mirë, gja këtheje me të mirë. Dhe i ka thonë ati nëse të ben udha, në Medinë kam qef të mvish konak të unë, jo si o gjallarë të sodit, apo, kështë e ku të vish kiton, shkojnë të një gjemat li, ha? E hajmë të një tatë li, nuk ka qenë kështu. Pejgamberi Allahut ka thonë nëse të ven rruga, thot ajde bujrën të unë. Dhe këti i ka ra rruga në Medinë dhe ka shku të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberi Allahu të ka nderu e ka respektu të dalë të dera, ka thonë a ki nevoj për diçka, thot po ja Rasulallah, thot qka, tha kam qef të ma ipsh një deve të hipi me gjithë shalë bak, të hipin ta dhe të ma ipsh një dhi të melit pi qumsh. Busqeshët pejgamberi Allahu dhe thot, as mundin dhe njonin nga ju të jetë si kur plaka e ben Israilëve,
Tha një asur Allah ku shakon pliko plake për në Israelve. Tha në kohën e Musajt a.s. Kur pa të nëshpu e shpëtu ato prej zulumqarit Firaunit. O nisër me shku në Palestin e u për udhën dhe Musaj a.s. Kur i pas e u për udhën njerës ku ta u për udhën. Thojnë sebe pa bon filoni, jo sebe ti nga gjunat e tua. Për ata Musaj im ledhi djetar të ben Israel u ullën dhe thanë ta kontrollojnë vetën tonë që falëshimi kena bon që na u për udhën. Për shkak se udhën nga bënë për Palestinë e dyshmi. E ulemot e bënë Israilëve thënë ja Musa e kena arru një emanet. Vic një emanet e pa të narru bënë Israilët e u për në udhën. Edhe pse në mesin e atinu e kishte pe nga merë, Musaj a.s. Haruni. Ndërsa na, kejtë emanetet i kena lonë edhe përdoj me gjithë udhën. Së mundët me gjithë udhën. Për ata tha cilë janë emanet, Tha Jusufi a.s. kur ka bo me vdek e kalon e manet, nëse Allah ja mundëson një dit më këthim Palestin, nga se Jusufi a.s. me prejarë dhe pe ku, pi Palestin, tha kam dëshirë të ma mirë një kufonën time të ma qoni, të ma vorosni, ko janë varos babalar ton, ko janë varosën prindërit ton, ko janë varos njerës dhe mirë, tha e kena arru. Tha Musaj po kush e din varin e Jusufi a.s. Tha është një plak e moshume, Vetëm ajo në ditë ku është vorri Jusufit Nga se nësë kena haber Dhe nuk e dim ku e ka vorri Jusufit E thërë në plakën Për kraj e bunë në plakën E bunë në të Musaj a.s. I dha selam dhe pepit Musaj a.s. moj plak A e din vorri në Jusufit a.s. Tha po Tha na tregon se na kalon këtë emanet Tha jo Deri sa të ma përplotsoni kërkesën tim Qëfar kërkes e kjo i plak? A penzijën së të ka pru dikush, apo shka? Tha qëfar kërkes e kjo i plak? Tha ja Musa kam dëshirë të jem gjenet në pozitën tonë. Ku jeti që gjenalt e dhonë? Plak, po po di? Po di qka me li? Ha? Thot për ja meri Allah. Dhe Musa i zdashti me ja plëcu kërkes. Ka se Musa i dhe kësa gjenet i jem? Kja gjenet i Allah. Sa një thamu në ti vëllaj në shala me muje në gjennet, ha? Si o gjallarët bashkohër të cilët thot, një qeli me babën tanë kejtë në firdeu së të qojnë, në sabale. Për këtë asie u ledhët të ndërshëm, ato nuk ishin kështu që jipshin qeka, si kur që japin priftat, meni me vlut në gjennet, meni qelime, ha? Në gjennet. Për këtë asie i tha plakës, muj me të premtu diçka, se gjennet i sa që jimi, Tha unë për nga meri Allahu se di ku ka me qenë Erd Allahu i ban urdhër Musaj Ja Musa Plotsoja kërkesën plakës Inshallah me tije Në pozitën tonë në gjennet Tha i plakë tha kje premtim për Allahu Jo për Musaj Se Allahu ta ka plotsu kërkesën tonë Tha hajt një shti mas muë Hethi ka Tha na qoj me një buqil Tha ek në ujin Tha ekëm Tha grine e gritëm, tha veç ka dalë për mi tokë kufoma Jusufit, tha e gjëtë mudhën. Veç ka dalë kufoma Jusufit, ale i selam, tha e gjëtë mudhën dhe e murën dhe Jusufin ale i selam për të varros a gjë. Për atë dhe rabia, kur ju dhe rasti me pytë, me kërku për e pejgamberit Allah, qka i tha, ja Rasul Allah kam qevë më konë me ti në gjennetë. Shka i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Pejgamberi përgjigje dhe thot Tha fa'inni ala nefsik Bi kethrati sujud Atëherë tha si dush me kon me mujë në gjennet Një mojë vetën tonë me sejsh dhe shumë Jo me thashe thonje shumë Jo me makijato shumë Jo me facebooka shumë Tha fa'inni ala nefsik Bi kethrati sujud Një mojë vetën tane duke i bo Allahu sejtë shumë Do të thotë duke bo na file shumë Duke bo namaz shumë Duke agjeru shumë Duke adhëru shumë Duke përmen Allahun shumë Pa atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Si shtë transmitohet Pejgamberi Allahut ka qenë i kujdesshëm Që të agjeron muajin Shaban Nga se Vlera gjërimit të një dit Na file, jo fars
Për afarzin vetëm Allahu e din se sa e ka shpërblim. Keni dëshirë, me ditë se sa shpërblimi të Allahu me agjeru një ditë na file. Na file do të thënë kërë se kje farz, e në veçanti këtë ditë, ditët e shabani që një ditë me agjeru sa ditë. A vetëm një ditë me agjeru, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kush e agjeron një ditë për Allah, 70 vite larg në kom me hec, Allah u zjarin e gjenemit ja largon ati pe ftyrës e ty. A kështë ka thonë Allah? Allah u thotë në Kurani i Kerim, Femen zuh siha, anin nari, wa u dëkhilel gjenne, fa ka të fes. Kush më rinë vetën pak me largu vetën për zjarëmit, ha? Dhe me bo vetën banor gjenetit, ki ka fitu? Çka thot Allahu fitimtar kusha? Kush fitoi? Barcelona Real. Fitoi ai cili ka arrit ni hap dhe ni plom, me largu veten e vet nga zjarri i xhenemit dhe me bo çka banor i xhenetit. Ja pra një vepër për veprë madhështor. Një ditë me agjeru për Allah, në një transmetim tjetër, thot Allahu ka me të largu fitirën tonë, ka me të largu fitirën tonë, nga zjarri i xhenemit 110 në kohë me het. Në një transmetim thot Allahu në ditën e kiametit e krijon një hendek një grop me steje dhe zjarri i xhenemit. Sa e madhe kjo hendek? Sa i madh kjo hendek? Sa e madhe kjo grop? Ka thonë sa në tokë dhe në qill. Sa në tokë dhe në qill. Me agjeru një ditë para Allah jashtë farzin, ndërsa për farzin vetëm Allahu Azza wa Jall e din. E njëri prej neve për ashtron pyetjen dhe thot: kam një hadith që transmeton Ebu Daudi dhe Tirmidhiu dhe thot: nëse vjen mesi Shabanit, mos agjeroni derisa të vjen Ramazani. Që transmeton Ebu Hurejra. Nëse vjen muaj Shaban, 15 Shaban, është ja dithi për pejgamberit Allahu. Mos agjeroni derisa të vjen muaj Ramazan. Ndërsa këtu hadithe kena qera që pejgamberi Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka agjeru thuaj se tër Ramazanin. E Ummu Seleme me transmeton dhe thot: nuk e kam pa pejgamberin Allahut se i kanë gjithë di muaj me agjerim vetëm muaj Shaban dhe muaj Ramazan. Si bashkojmë këto hadithe? E parë, mendimi i parë, ka dhonë kja hadith që thot: nëse vjen mesi Shabanit, mos agjeroni det vjen Ramazani, thot është hadithi dopt. Kja mendimi i parës të dietar. Nëse është hadithi dopt, atëre nuk veprohet me ta, po veprohet me cëllën hadith, me hadithe që ka agjeru pejgamberi Allahut, që ka urdhnu pejgamberi Allahut të agjerohet, deri sa ka thonë pejgamberi Allahut, pra agjeron e muajin Shaban për pos një dit apo di dit para se të vene Ramazani. Një dit apo di dit me ndo Ramazani për Shabanit për referohet, thot për pos ati që e ka zakon të agjeron, ban me agjeru me njit. Si për shemot, njoni e ka zakon të agjeron gjdo të hanë të ejte. Ramazani pi bjen ditën e martë. Jo si vjetë, si pozojmë. Ramazani vjen ditën e martë. E kje ka zarkon me agjeru gjdo të honë? Gjdo të ejte. A ban me agjeru ata të honë? Ban me agjeru ata të honë, pëse e ka zakon. Dy. Njoni e ka zakon me agjeru të njëtën një ditë po, një ditë jo. Dhe i ven një ditë po, një ditë para Ramazani me agjeru. A ban me agjeru? Ban me agjeru. Ndërsa aj që ja për tatë së kur na, si kur halli jo, të nuk e ka zakon as tanë të ejtë, as tri ditët e bardha, as fundin e Ramazani. Se njoni prej neve thot, po mirë këtë hadithin në Imran ibn Huseni që i tha, pejgamberi Allahut ja Imran, a mos e agjerove një ditë fundit muaj që a ban? A mos e agjerove një ditë muaj që a ban? Tha jo ja Rasulallah, tha agjeroj dy ditë në qëtër muaj,
pse atëre Imrani ibn Husejnit i ka thonë, kanë thonë djetarët, i kanë thonë se disa e kanë posë zakon, e kanë posë zakon që ta agjerojnë funin e gjdo mujit. A për jamëri Allah u që ka thotë, nëse ven muaj Ramazan, mos agjeroni një dit apo di dit para për posë, ai që e ka zakon me agjeru ban për ta. Pra për kanë zban? Për mua dhe ti, që ne nuk e kena zakon për shemëll, ta agjerojmë. Një dit për para, apo di dit për para, preferohet dhe nuk preferohet që ta agjerohet. Hikmetet e shumët dhe urcijat shumët. Që të dollohet farzin, pi sunetit. Sikur ka thonë pejgamberi Allahut namaz. Veç ati namazin sabahut. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra se njëri prej jush e fal namazin farz, thot mos të bëje namaz derisa të flet apo të del pijamie. Çka thonë pejgamberi Allahut, a keni nikë ta dit? Ha? A keni dëgju për këtë ditë? Jo, jo. Po ka shumë ati dhe s'kena ndëgjua, dhe dhe reja, kja që vjetër, për jamëri Allah në kone vetë ka thonë, amo që s'fum pas ka ra rastin Facebook me kalu për parë. Ku ta banjsh hoq Facebookon, për këtë arsije dhe me ngu këtë ati se mërvesh, ka du me thonë. Për ata thot njoni për atinve ku ta lezoje bile, ha, që të frajrë lëk, edhe thot e kam su një ati dhe kërkush as hoq allarë, s'pe dishin bile, ha, se pa fole dhe pa dalë për jashta, s'po bajke, për ata i del për jashtë derës, e dhe pas të himrejnë apet. Pa për jameri Allah të ka thonë këta, e preferuar a që njeriu mos të nxese sunetin me farzit. Pra së kërë robot me in gjami, trakë Allahu Ekber. Ha? Edhe njoni bile ka krenu dhe thonë na shumë pedan namaz. Hama këto tri që ka nërë të herë kërruen, herë dalin, himrejna, si mire dhe shka po bojnë. Pra leo të ndërshon është e vërtetë. Se gjami nuk bo të zhur. Po me gjitha ta, pejgamberi Allahut ka qeni ku i deshëm që ta dojmë farzin prej sunetit. Pra ta e preferuar spaku nga thonë djetar të luj shvenin. Ha? Spaku ose të flitsh me dikan. Që të kuptohet se ti e ki përfundu farzin dhe me këta me shku në punën tonë. Me shkuan narën tonë. Me shkuan detyrën tonë. Kjo është mjaftush? Ama e preferush me asë sunetin, nësë këna thonë me leonë sunetin. Mirë po njoni thot ja une, ja komplet, ja hiq. Për ata ngella i hiq me hiq. Për zukër se aj që i improvim, edhe i bjone dhe të piqe, dhe të valla une pitisht dhe një pesë, ama ja, ja. Une ja i banj kejt, ja hiq. Del ngelafq. Për ata na i thojmë, oti, ka piqe kanë poena ma shumë, munësh me kalu. Ama... Nuk do të thot që du më je i sukses shumë. I sukses shumë asha i cilin kujdeset për farzin dhe për sunetin. Mi pa ka thonë për jameri Allah ka thonë. Ka thonë për jameri sallallahu alaihi wasallam ka dosh me thonë dallon e farzin për sunetit. Ose me fol, me atë që kije e vafër, ose me dal për gjamiët do të thot me shku në shpim, me fal sunetin. E jo me dal i jasht me nejt në borë. Apo me nejt dhe mos me fal. Këto se ka thonë për jameri Allah. As nuk e thot as një hoq. Këta e thot nefsi. Molla nefsi. E ki nuk ash hoqa i cili thërët sunetin e pejgamberit Allah. Për këta si e ti në edin. Se se ne falën shpia tërë. E falën gjami mas i të banjë shkan dhikr. Pra dhikri asht biset. Qka thot pejgamberit Allah? Ta nëse e falën i farzin, mos e falën një sunetin derisa të flisni. Subhanallah, elhamdurillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, ki fol, ki bisedu. Po s'ki dose, s'ki dal bi xhamis për me shku në shtëpi me fal. Pejgamberi Allahu te ka preferu që të dallon suneti pej farzit në namaz. Po ka preferu dhe në çështë tjera, në Ramazan. Për këtë arsye ka dal pejgamberi Allahu, për ata është bon haram që të agjerohet dita bajramit, që të dallohet nga muaj Shawal. Se krishterët kështu, si cilë i prift ka orë, ka thonë agjeroni një ditë për para se s'ka problem. Astronomia ka thonë ban. Edhe kjetëri prift kur ka orë, mëjë kjetëri në vjetë, ka thonë edhe një ditë për para, e në vend se 30 dit i kanë po 50 dit. E kure kanë po se 50 dit ju banën bëjgji, atëre ka thonë që to pihom e që to s'pihom. Për këtë arsye kanë lujt me dinin Allahut. Kurse islami ka orë, strik.
Ka ardhen, ka dhon ku ta shif di honën. Ha? Ku të linë dhe hona. A ku të linë dhe a ku ta shifni. Për jamere Allahut ka dhon ku ta shifni. E ne nuk jena kundra astronomis. Diko të thote, e ju, pa astronomia ku anë mrimbë. Pa ato ka qku në honëbë. Pa ato lëjlëj aparati kanëbë. Pa ato a di se honën të abin këtu në tavolin. Me siza, po. Edhe, as pi beson atinëve, na i besojmë. Mirë po, lindjat e këto të astronomët nuk konsiderohet lindja e honës të na. A dini pse? Se të astronomët ja fillon mu i kur. Kënë nuk këtë hona, këtë më shefët hona, këtë bëhet direkt, baras, ha? Me dilin dhe tokën, kënë nuk duket hiq, ja fillon me numru. Së kësë atë i di mëlejt, atërë, ha? Ja fillon me një, një, atërë hini dita dita, apo? Ndërsa në islam, kur ja fillon? Në islam ja fillon muj, kur të fillon hona mu duk. Për këtë arsia, kjo është problemi fillimit dhe mbarimit të Ramazanit. Për ata të ki mesaj, anë që ati për ato kolegë të gjallartë, të cilët nërsa kritikojnë pa dije. Dhe mendoj se astronomia shumë ka përparu, dhe ato e din. Ato pe din nesër a ka dilla, shia, vrante s'pe din honën. Na i dhejmë virë me vla, po honat e to linde dhe ndrek. A mund me linde onda ndrek? Linde! Meri lezoni dhe thot ki muaj ka fillu nga la 7.15 mëngjes. Që dit që ka fillu në 7.15, dili ka linde. A du të na me bo ka zater? Na kërkoj përgjigjë, s'ka përgjigjë. Për shkak se neve nuk na intereson kur linë honë. Neve na intereson në aksham. Në aksham e shiqu, pse në aksham? Për shkak se në aksham ja fillon ditare. Ato pleçmi vetë ka thonë, sa atin Allah Turka, kër e keni pas, nësa e keni falë akshamin? E keni vetë i kanë? E të sa ati e kanë falën akshamin, sa ati dimlejtë? Sa ati dimlejtë akshonë akshamin? Ishmarë të dimlejtë, atër në dimlejtë e pas kërë manua? Jo, po në dimlejtë ja kanë isë ditare, në fakare, ha? Pra ditare në islam fillon me përëndimin e dillit. Pra ata që tëra kërkon akshomi. Ka hi ditare, për shka këse anumru pej, në aksham. E atërë ne obligomu me shëriot, me islam që të shikoj monën kur, kur t'hi e dita, ha? Pikur hi a hi në dita, ja fillon me përëndimin e dillit. Pra në konë kur përëndon dillit e këshirmi, si të shobi honën, atërë e thojmë ka hi lindë mujë ri, kena hi në mujën e ri, muajnë Ramazan, por edhe muajnë Shawal. Ne nuk në inserton drejk, asë taba, asë mëngjes, për çka këse ajo e dit e kaluar, a dash me këshirë ata një dit për para në aksham, për ata në aksham me këshirë, pëse e këshirë me aksham, pëse zban, zban me këshirë në drejka, ha? Ne e këshirë në aksham, se në aksham ja fillon ditare, edhe si firi, bot, liet, në ditën, për ata të nashme, gjuma praoma, kura është e ejte? Gjuma praoma, a i thojnë qdo? Të ejtës atë qdunës? Ha? Të ejtës? Për ejtë për shkak gjuma praoma. Pra jo praoma, ashe gjumos. Aja e praoma, ashe gjuma. Gjuma ja pikur fillon, pra pej të ejtën kur të përëndoj e dili, janis e në gjuma praoma. Në ta e modhe. Ha? Përfundon kur? Deri të përëndoj e dili gjumon, kur të përëndoj e dili gjumon, janë i skush, dita e shtun. Në vë islam, pra ta në në aksham i këshirëmi, se kur ato që i këshirëm dimet notës, ha? Në terë, ato në terë, populli terët në terë janë. Për këtë asije, Allahu aso gjelë, i ka bo këtë shenja lindje dhe dilit, dhe i ka lidhë i badetët me këtë punë. Pra ta kur i akshomi, kur përëndon dili, ku më zduke dili ka i, ka i akshomi, jeme një vend ka përëndu dili, bismillah baniftar, se ka i koha, akshomit, e dhe ka dale, e zoni, haj e zoni, akudon, haj akudon gjumë, me bo vakia, ta me zonë gjumë, i dimlejt neve në qonë me bo iftar,
Për këtë arsye vëllë të ndershëm, kjo ka qenë shumë e thënë. Ka thonë po jacien që e këshir, jacien shumë kollaj, pse jacien ata njëri thotë ka vak, ka vak, divsat. Kush ka thonë se ka vak, ka këshomin me falte në jaci, disa sipas kalendarit. Jacia ja fillon, kur e skuqje e dillit a gje hum, ka hinë koja jacies. Për ata këshomin duesh me falë kur? Ma herët, ma njëherë. Për ata e boanifja deri sa ka thonë e zonin a këshom me thirë ma shpejt. A keni pa këto muezinët? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ha? Qetri bënë herë, ashtë i gacëm i kametin, qetri ala pa insaf, Allahu akbar, ha? Për çka këse, edhe pse sa kështu, këta në fit bashkohor, mi e po të e banivja, thot se akshomi a ingush, s'ka vakt. Qishma s'ka vakt, të na ka vakt me ongriftar, ka vakt një paqet cigare me pi, ka vakt të na i neza i ki pasish, shua kupton, e me ongër dhe një dardh, ka vakt të na ines me mora vdes, ka vakt të na ines akshomin, ka vakt, s'ka vakt me qëriat, ka vakt me kanunin tan, ka vakt me hanefi të akhiri zamonit, si pas e bonifës ka vakt, për ata ato kanë thonë se duhet shpejt me falë, sahabët shokët e pejgamberit Allahut, kur athera namazi akshomit, i kanë falë ka direqat para akshomit sunnet. Ibni Abasi, tha kur i hishmin gjami u falishtin sunet se dishmi se e kanë falë akshomil. Ta me thonë u falishtin të gjithë. E pas ta e falishtin akshomin farzin dhe pas ta i kanë e falishtin sunetin. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon me këto hadithe, na tregon se njerë në Shaban lejohet këta agjerohet vetëm një dit apo di dit. Para se të përfundon në muaj Shaban, ashtë, mirë që mos të agjerohet, ai që se ka zakon të agjeron. E që ka bot me adithin, ta shë adithin si pas djetarve i dopt. Po si pas disa djetarve adithi vërtet. Për shemë dhe imam të haviju, ashtë nga imami me dhebit e bohanifës. Imami, në medhebin e Ebu Hanifës, të të ditë i vërtet, nëse vjen mes i Shabanit, mos agjeroni, dhe të vjene Ramazani. Mirë po me gjitha ta ka thonë, nuk punohet me këtë hadith. Hadith i vërtet nuk punohet, ka thonë po. Se kjo ka qenë me një zaman një kohë, një periud, e pas taj është anullu. Është anullu, me cëllë të ditë, me adithë që ka thonë për jameri sëllëllarisëm, pra agjeroni muaj në Shaban, vetëm një dit apo di dit para muaj të Ramazan. Apo, kanë thonë dita djetar, për jameri Allah të ka preferu për kanë, për ata që janë dopt, edhe agjerojnë kejt tre muajt, apo, ku të venë Ramazan e prishin, se më dopzohën. E ka preferu për ata që janë dopt, që e shofin se s'kanë ku vetë, me agjeru Ramazanin, që këto 15 dit më forcu pak, që në Ramazan këtë hindë kënë mundësi të të agjerojnë. Apo, ka thot disa djetarë, e ka posë për qëllim për ata të cilët 15 ditë që në parë s'kanë agjeru, kanë agjeru vetë 15 ditën e fundit. Pejgamberi Allahu t'i ka ndalu. Për shka këse, nuk është ka suneti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë aspekt. Ja ashtu në këtë muaj, për posë agjerimit, preferohet të lexohet Kur'an dhe të jipët sadaka. Ne i sa transmeton Hasan ibn Sehel, thuaj se ki mu ishte ankuën të Allahu, dhe i thot o zoti madhë, muaj në Rajeb, lavin temë Rajebin pa ora, e bone të shenjt, e bone haram, me bone luftën ta. Këtë vlavin këtë tjetërin, këtë vlavin e vogël, apo vlavin e madhë që i ven pas meje, tjela shnu, dhe ata e bone, me shumë i badete, për mu shka gjelon, ka thonë për ti i je, me ledzu Kur'an. Për ti, ha? Me ledzu Kur'an. Pra da një bapë përdoj këtë kështë mledhë thmit dhe përdojnë mi galzu se vjen muaj e Ramazan. Edhe i fol mentalitetin e tyre. Të janë konë tre vlasni, njoni i kështë e posë emni në Recep, kjetëri i kështë e posë emni në Shaban, kjetëri Ramazan. E shti ka këto në Recep i ka shku, edhe tash jena muaj në Shaban, kite Shaboni jena shti Shaboni, e pastajnë po na vjen një muj ma i madhë, një misafirin dërshëm, Ramazani. Edhe këtë fëmin ngojnë. Edhe që shanë pa Ramazani? Po Ramazani thotë anë shi madhë, anë shi një mirë,
as I bukur, as kështu dhe as kështu. Edhe dikur, e shëhë prindrit, ke merë bashkojnë shkojnë supermarket, edhe I morin një 3-4 kulita I mushin me ushqim. Edhe ki djali I pyt prindrit, thot, o babë, thot, pse ka shumë po bleni, thot, për a venë ma misafiri, misafiri madhë, muaj Ramazan, edhe ki fëmiu I përgjigje dhe thot, a ka që latë skut s'ka na ki ik misafira? Muaj Ramazan sa është muaj e hajës, muaj Ramazan është muaj agjerimit. A kujtët e ne në vend se me ro kile, shton kile në Ramazan. A kinëru, shton kile në Ramazan. Tensionit e përpjet, indirnat e përpjet. Se ka 5 herë notën mazdar ke ha. Bile dikush, pitash të tja kam pënis mu pregatit për Shaban, për Ramazan. Për ata ta mungshi normën full, që mos kem mu problem për Ramazan. Atëherë Ramazan vitë gjumë, s'kam nevoj me hongër, se kam hongër tanë mujnë Shaban. Për jam meri Allah të ka dhe një joksnu. O musliman që shpresoni rahmetin Allah, o musliman që nuk dëshironi, që ti mirë një mirësit e I badetit në kone gafletit. Se në kone gafletit njerëz ku janë gaflet? Njerëzit ku janë gaflet shtohat shpërblimi. Për atë pejgamberi Allahut ka thonë namazin natës ma me vlerë kur në pjesën e fundit të natës. Pse? Që atëre gjumi selë të kolla. Ha? Kurit flijet ma shumë? Anë fillim, anë mes, anë barim. Këto ditë tretët I qojmë në në kafe. A më tretën për epizod, së muj me quen gjumë mëra. E për atë për jameri Allah ka thonë se I badet I më me vlerë të Allah I notës ku anë pjesën kur, kur njerëzit janë nga fletë, deri sa një natë për natëve, e vënon për jameri Allah të jatësia. Ha? Se në gjëbatin tonë tash me banuin e kështë sa atin. There, për jamere Allah të evonon, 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 të I sa kalon një e treta e notës. Sahabët bojnë sahabët. E pastaj për jamere sallallahu alesallem, thot, mus më konë që ja banjë ran u metit, ja kishë në vanu, ja cijen që shtu. Më paskon, mus më paskon ran, apëshe? Rahmet, anë Zvicër në të vendet të kollaj, ta shika. Ta shë erë dhe vera, aksham dhe jaci bashkë, që ati, për shkak se nese në sabat për unë du të më që. Se për e gjithë vonë jacija. Sa ma vonë jacija ma mirë ma se vapë. Thot për jameri sallallahu alaihi wasallam. Për jameri sallallahu alaihi wasallam. Thot, mos më paskon që janë sharan për ometin tem e kësha vanu që shtu jacijen. E njoni thot, e më kilir utash. Zotë ju në qatere për punës dalë, Edhe shkoj falë në rahat, rahat ma vonë, jo. E kam për qëllim me gjemot, me vanu dhe imamin, mujsh me boj I kal imamin. Ha? Naton me pru imamin, 2 minuta ma gatë me falë namazin se banë. Nato, embargo me inu, e kiri po qëllor. Ha? Express. Me orë nato, embargo, në lumana ma ka dalë shumë gutërsh. Tja në rundë ki dola. A ku je e mërët? A në maratona, kështë ka o bo me ti? Me jo ata, s'ka o mundësi 2 minuta. A I me ndalë. Për ata me gjemot. Kur janë musiman që e dojnë din. Kur ta bojnë namazin I badet, edhe ta hekin për adetit. Ha? Se ta shumë namazin bojnë të adet, jo I badet. Ta dhe kinur më zdarë ke, ha? Dikun kur janë të dajbe, tja ikme që këtë gajle. Jo ta krim këtë fardë, po ta ikmi që këtë gajlë. E pas taj, I shfajcit cigaret. Ha? Për këtë arsijet, ta ikmi që këtë gajlë. Për jamëri Allah ka thonë, ja Bilal, e rihna biha ja Bilal. Jo Bilal, ngritë e zonin, të knoqë mund ta. Qish mu knoqë? Kur që kipe, se në merë frim, jo mu knoqë. Ka problem me frimorja, ku t'je namazë. Për këtë asije, pejgamberi Allahut e evanoj atësijen. Evanoj, evanoj. E kungrit të musliman tha, besoni se, thuaj se nësi për faqen e tokës në ketë ko jeni që bani namaz vetëm ju. E di shka do me thonë? Ha? Kërkojnë Facebook. Se në gjej? Gjëtë ditë në kërko.
Pra da, dini nuk mirët pi gazetës, e as pi Facebookut, as pi internetit. Dini mirët pi o gjallarëve. Për çka kësë? E këtë shkupton, ha? Pra da njoni, ah, kër kishtë dalë një ligjeruës i cili, hoxë internetit, ha? Edhe del me ligjeru, edhe ati, kër dhe në thotë prindëve, mos i thuni as 51, as 51. A njën e pikë të qka apë i kjo 51, të ti bëna kuptovësha, e kuptovësht ti qaqurë. Ha? A i fjalla, jo 51 duhet me thonë ah, as of. Mi po shnu shënohet arabisht, njëjtën forës ur 51, e kje ka redu 51. Ha? Për këtë asie, kam lezu dhe libra të përkëthime Shqipë, ma be me korigjua në këpëton, ati shkrun sunet, a i thot vjetë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot e ki pasish, nga suneti pejgamberit Allahut, nga vitet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se për çka kse ka morë kanë, dinin prej gazetës. Për ata në përpar tonë, dhe ishin, la te khudhul ilm, minel sahafi. Wala al-Qur'an min mushafi. Mos e merr dijen pej gazetarëve, e as mos e merr diturin nga mushafxhit. Haj me mushaf vet. Kush ka mësuar me lexu Kur'an vet, valla. Mashallah la quwwata illa billah. Vet, apo? Për këtë arsye ke mundësi shumë me gabu. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të më thonë sahabën që të vakt ju që i bani Allahut ibadet, nuk i ban kërkush, do të të shpërblimin e kini shumë matë madhë. Për atë pejgamberi Allahu tha, në kohën e fitneve, në kohën e sprovave, në kohën e thane thashjimve, në kohën e Facebookut, ka thonë i badeti, e ka shpërblimin si kur hijret të pejgamberi me bo. I badet me bo njoni, si kur hijret të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E dini pse? Sa e qëtëri anshme, i zanë me Facebook, ha? Dhe ja këthia se ati, ka thonë, s'ka thonë, ka thonë, s'ka thonë, jam me ta, s'jam me ta, ha? Për këtë asi, ashtë i zanë. Kjetëri, ashtë i zanë në, me makijatët e ti. Kjetëri, ashtë i zanë me sports, me Messi, Barcelona, Reali, Jaboni, Zboni, shutoj, shutoj, u dashmi mësu, s'dashmi mësu, s'dashmi aqit, ha? Penalt ke, Jaboni me hile, referi dhe kështu me ratë. Pa ata disa kanë thonë, në këtë dunjoj ishin njerës di loj. Referat e disa lejtarë. Ha? Referat, ta shkam të gju se ishin kalabalëk, për para ishin një, ju dinë, ha? Ta shkam rritë gjasht janë bo. Gjasht referat, gjese shumë ka kalabalëk, jashtë rezerva. E referi vrapon gjersit të të lodhët, ati për shka, ta gjeni i gabim të sfirate, fishloje. Ha? Të pa ashë. E, bone, apo, taksini kështë qëtëri e ka po. Ndërsa lojtarët vrapojnë vërtet dhe ato në vrapojnë, ama ato vrapojnë për të kriju kushte me dhonë gollë, me fitu. Ka disën këtë dunjo vrapojnë me dhonë gollë, ka shumë që i vrapojnë me sfirat, me po potere. Për ata kena potera gjivë dhe rezerva shumë, për ata dhe shë fotbol i kështë shtu dhe kështë i bot gjasht. Edhe pa kanë mi bot 11, ma shumë se ato lojtarët 11. Se ka këta balëk. Për këtë asijë, lusim Allahu mos tjene nga ato. Që thëke Muhammed Hussein Jakubi, e këshim pit një erë, o që veni, apë venë me më një u takmit me këshirë. Kështë dhënë, shka në që jo? Ka dhënë futbal. Ka dhënë, sa futbal la i qesin ati? Ka dhënë, një. Sa vetë nga asin, niste di nga asin, tha ki futbal që e ve qesin, sa kilograma shi musht, tha hitë shi shbrast. Allah, Allah, tha. Krijet plot me këshirë një krijes shbrast, gjitha të njerës kjo ajtë dishka e që diqë. Për këtë asie, kohen kë njerëzit janë nga fletë. Kohen kër njerëzit janë neglizhën. Kohen kër njerëzit nuk bëjnë i badet i shka, rritët medaljet dhe shpërblimet. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai që i përmbahet një sunetit tim, në kohën kërë njerëzit janë në gaflet, e ka shpërblimin sa 50. Sahabët tha një Rasulullah pjatinve, sa 50 pjatinve, tha jo pi juve. Sa 50 tha nga ju, tha pse ja Rasulullah, tha për çka këse ju keni, kush ju ndimon për në të mirë,
ato nuk kanë kush i ndihmon për të mirë, për shkundrazi i sulmon, i akuzon. Britania pi financon, ironi, umitë ndu në qitë pare, s'po dim ku mi qu, ha? O shqiptar, a kini nevoj, ha? Jo ju që u raskapit dhe të kërku altan, hajti more more, hajti dhe na, mas i kejtë dë njoja, ne, përna financoj, hajti mirë një të na, ha? Për këta si akuzat ndryshme, për ka kështë thot në kohën kër njerëzit, iman dinit, kër me maj dinin asukur, shkëndi zjarri, hoqëve, ndarëshëm, fila në hoqa, filan muftia, bia e muftijës, familia e muftijës, s'ka problem, bile, bile, njoni dhe ke këtë tonën shumë po pëlqenë, unë asë e ditë tonën, unë ka mendu tonën, asë e shahojnë tonë, ha, peshkë, ha, kërë dhe dobre kërë tonë, apë i së dojshën, ha, ka simpati, hoxha simpati, për këta si e ledhë të ndërshëm, kohën kur njëri talon dinin Allah, ka dhe për jameri sënë Allah, se më betër islamu garibë, wasë e jahudu garibën kema betër, islami jabanji ka fillu, islami vetëmum ka fillu, apo, apëse e kanë kohëverë, Allah për, apo njërës, me shkun kohëve, ako, lunë Barcelona dhe Reoli, a kje, ha, dinat ishtë na i këshishime dhe dritët mu dokë ma mirë, u me doa se i paske në mshilë, ketë kumanoa ka në mshilë, ku me di ku paske në upën. Ha? A të ketë kumanoa të këshirë se finali, edhe njoni kur erë i të shprumë, tha kur gjotha. Shkun tha disate dhe upa. Shka upe me? Tha upa, ku e di shka ka upë? Pra dhe e të ndërshëm pe jameri Allah, pëse u kujdeske për këtë muaj. Tharë se të Allah ngritën veprat në mesin e këti muajt. Po njoni prej neve thot, po mirbe, a nuk u ngriqin në veprat edhe javës? Pe ameri Allah të e pytëm, pse po agjeron ditën e onë edhe dejtë e itë? Tha se të Allah u ngritër veprat e mira, veprat e mija kam dëshirë të që të jem agjerushëm. Ka anë i adidhi pe ameri të Allah, se të Allah para qitën dhe ngritët, veprat e ditës para notës, dhe veprat e notës para ditës. Ngritje ditën, ngritje javës, ngritje vitë. Pra ta imam se ndiu, bashkimin e këti adithëve ka thonë kështu. Di forma. Të Allahu paraqiten veprat ditore, në mëngjes dhe mbrëmje. Kone namazë sabaut dhe në kone e i këndis. Zbresin me lekët dhe Allahu i pyrë, që shilat, shilat filonin, që shilat halonin, valla e lam sporsk. Qedri ku e lam kafiq, vallaj. Qedri... Tha e lam që tu, a mo ishte me shpirë në sham, me trup këtu, ha? Tu i do me që të gjë, tu i do në ato se kush anë hak dhe kush anë hak. Qishilat ato bade avgjit, tha i lam këtu, qishilat i bade gjit, tha i lam namaz, namaz a bojt i lam në saf, qishmëra i lam në saf, a su falet jua, na u falen po ato e banjshin dhikrin, te na ku u vi dhikrë. Ha, hoxha selam me njohën, ditin selam të kundrët ki. Para me laqeve. Që mos i thuj kuella, të lam në borë. Për këta si, për jameri Allah, ka thonë, këtë jibri selam rrini. Me laqet lutë, dhe në ozot fale, ozot më shiroj. Te isa nuk e leviz vendin. Ha, edhe pse na, vërtet, na dalë mi këtu, mos i shqetsojmë pletë se janë allergjikë. Ha, ha. Për këtë arsije, se për ndryshe duhet të qëndrojmë të dhvenë, edhe pse do të venin i ditë të qëndrojmë të ati, se ashtu ashtu së për në dojnë, në është për masë, në është për para. Po e që e rëndërësishëm, ne të arrim krejtësinë Allahut Azza wa Jalla. Ditët ditore të Allahut paraqiten. Imam Zendiu ka thonë, punë ditore të Allahut paraqiten, pas të i tonën të jetën javore, faktura javore. Pastaj ka vjetore në muajnë Shaban me të 15-ën, në Shaban. Pra këtë muajnë tashtë jemë e fillim, të muajnë Shaban. Pra ka ditu që në muajnë notën e 15-ën, të na i thoi nota beratit. Apo, cëllit berat të asun e se di. Këto adit dhe këtë janë të rrenjshme edhe palavra. Nota e beratit. Pra ata kuku se pas mi dit nota e beratit, ata mo dhe ta këshme maru dhe një havëllë.
Pejgamberi Allahut ka thonë për natën e mesme të Ramazanit, natën e Beratit nuk njihet atë ditë. Këto janë prallla. Këto janë prallla e kushtimisht me dhonë Nasreddin e Hoxhës. Ha? Këto janë prallla, nuk kanë vërtet. Ska atë ditë pejgamberit Allahut. Pra ai që natën e Beratit e gjallëron të me 100 rekat namaz, çdo namaz e lezon elhamin edhe ka 10 herë kulu Allahun, çka ti lipe Allahut i jep. Po mirë, hajde provoje ti. Hajde ta shohim. Çka i lip Allahut? A do çka i lip shqiptari mu kon që i mundsohet Allahut? Ha? Një ditë 3 kile që të bona zengin. Edhe ta maroj një vill, ta baj ket, ta baj ata. Allah pa e mor ato ditë 3 kile të zonë. Edhe 15 vjet mrena. Ha? Për këtë arsye nota e Beratit s'ka të bëjë me kjo këtë hadithe dopta të rrejshme, të rillume, që në vitin 448, si pas hijgjeretit, është pik kibidat. Qka është e vërtet? Notën e Shabanit, Allah i mëshiron në ropë të vetë, i shiqon dhe veprat i paracitën Allah në muajnë Shaban. Dhe që në ti i paracitën, pra, veprat vjetore në muajnë Shaban, pra ta ka i të argjeru pejgamberi Allah. Dhe ka thonë pejgamberi Allah, Allah e falë gjdo musliman, çdo njeri në 15-ën e muajit Shaban për pos dive. Dhe me këta e përfundojmë. Për pos dive. Këshire i kje edhe 10 ditë për para. Mos je njoni piktinve. Përveç ati mushriki që i ka bo Allahut shirk. Në thujë, alhamdulillah, si kam bo. Kur da këshish patë kojnë kërë. Gjufrën, gjahalit ma vetë nënën e majtë. Ja, se kam për gjithë për mësish. Kja është shirë. A i malien në nësjetër. Ha? Ketë këto ishka janë? Shirë këtë Allah në zogjel. Thotë Allah e falë qdoj njeri për pos. A ti që Allah t'i banë shirë. Me bob bendi kam pasha babën. A njojë dhe pasha që këtë dritë. Staufirullah. Po shirë këtë Allah. A më kumëtëm se s'përrej, po dhuj pasha Allah, ma se s'përrej. Po me bo pasha Allah në rejshëm, është ma letë, se me bo drejt pasha fmit. Se pasha fmit, shirkë, Allah, të Allah në rujtë. Thotë Allah e falë gjdo njeri. Notën e 15 të muaj që a banë për pos, ai që i ka bo Allah të shirkë. E njoni për neve thotë, për që ata studna. E unë e për që këta atut Ibrahimi a.s. Ose ke imanin ma të forë të Ibrahimit. Ibrahimi a.s. e ka maru qabën, ju e dini se Ibrahimi a.s. ka qenë muahid, e ka rujt besimin. E ka praktis babën e vetë dhe krejtë si ka njoftën, për çkak besimit dhe të uhidit, e ka thonë, Rabbi gjnubni wa bënënije e na'bu del asnam. O, zëti madhë më ruaj mua, dhe pasarësit e mihë, që mos t'i adhëroj mi idhuj. Rabbi, në unë në dhëllal në këthira minë në nasë. O, Zot, këta janë ata që i kanë manipulu shumicën e njerëzë. I kanë manipulu shumicën e njerëzë. Pra shirkë. Ka thonë Ibrahim e Tejmi, ka thonë, nëse Ibrahimi atut, a ka dikush i stutët, të dënjon i vistutët. Dhe të veqëm aj që ashtë i marë e ignorant. Si se di shirku qka? Allahu t'i ban shirk në është dhe nëtë e ditë se di se ato i ban shirk Allahu t'a të zogjel. E shikir ka qëki se ka të mdodh. Shikir ka qëki. Thë shikir Allahu. Se Allahu i krejon se bebët. Po aja është a i cili thot ban, ban. Mos u ban, s'ban. Për këta si qështën e besimit, qështën e shirkut, ka njerës të i partrin besimin. Ti ruan shirkut. Shko në gjevotën ta, blab, pa problem, shko depotet. Ha? Dhe e rrenë shpinën, tap, tap, tap. Edhe shko në gjehaj, fillon me nxerë ligje, ha? Vendime, që Allahu i ka zbinë, kuran ka thonë punoni, jo votoni. Ska thonë Allahu i votoni. A ban, as ban. E, ta, i nëse ban zino, me një të mitur, ha? E përlon ligji, nëse një në ash, e vedishme, e rritur, s'ka problem. Zinoja, ka dashuri.
Apo, nuk kanë zi, no. Pra këto, Allahu në arujt, I bëjnë Allahu të zëvodhe e shirkë. Po problemi është të tja autorizohen, no I shikrejet, edhe nuk e ditë që ka I të bom. A janë që e rëndësishme, të Allahu azëvodhen, natën e mes me shabani falet që do njeri. Për pos, mushrikit dhe ai që është I dhënu me vëllavin e vetë. E, që të në pak problem. Ha? Teri 5 metën e kini afotin. Shaban, su pajtove, shkove. Thotë Allah, lej këto trimat dhe të pajtove. Lej këto qalamgji deri t'i ule qalami. Ha? Lej këto haset gji deri ta, ta pasrojnë dhe emrën. Ta Allah s'ka ile. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra e ka tërhejgjë vërejqën, ka thonë nuk godzon besimtari me besimtarin të idhnohet ma shumë se 3 dit. Se 3 dit pak, ha? Bajgji idhnohet kryrser, ta godonë? Ka një damar shqiptari, pra 3 dit I nevojit të këtina, apo? Mas 3 dit e, ka thonë ma I mirë për atin vaj që jep selam. Do të kush me honë e mi fola, si dojë në dvejë në korë për mu. Pse unë që ka po? Edhe thotë në funë, ha, po, ve, e qova të rap me bo më halalëk. Cëllë jash ma I mirë aj që I ka thonë selam? Jo që aj ka posë fojtë, për jamej Allah u ka thonë së këtë, jo që I ka posë fojtë. Ai cili I pari ka dhonë selam, ka dhonë për jamere Allah, a që të regoj diçka që është ma me vlerë se agjerimi, na file, ma me vlerë se sadakaja, na file, ma me vlerë se namazinotës, na file, pra kësi kur kia ditë për neve, se na me dhonë sadakopak, kejtë të të ka gjepi, mos më prekë. S'kam gjepi, na, ha? Me shkun dhe, Po kam që vetëm se me votu në të antikush. A më une me votu se kam merak. Se kam për qeter, a më s'kam merak, që shtu më kam et. Huje kam. Qeter, ka dhonë me val në maznote, valla bash që atere njëri pu lodhë të nditën. U mitën bun. Fet e bonë, jashkove dhe kinezve. Pra ta dhe pa kinez kanë me ardhën, prodhim tonin kanë me morë. Ha? Pofshmi diçka. Ha? Për këtë asije, gjithashtu namazi është pak, I fështi, agjerimi, valla be bashkë jam su, jo për gjithën, mu e këbile su më shkon menja, asë për ushqim, asë për, a mo që cigare be kam problem, valla, mos më kënë cigare, tanë më të motin e agjeroj, a që diçka thot, sa babe diçka shtipje më posht, pepi një kafe, kitë du njoja tërë, Se për ndryshe, po pijen si firë. Ha, po si firë, po pas si firë duhet me shfajcit gjumin. Për këtë asë I se në bërë. Po për jamere Allah ka bëj ilaqët dhe për këta. Ka do për jamere Allah dhe që gojë për një vejë për që është ma e mirë se agjerimi, na file, sadakaja, na file, na mozi, na file. Ka do në e rësur Allah se bashkë për neve. Tha mi pajtu di e që këtë asë në bëjë. Ka do në mi dhënu po, a mi pajtu se këna zanat. Ka do për jamere Allah e po në të gjoni tashtë. Me I dhënu di musliman është qethje. Mësë me ndo se I bo berber. Tha nuk jam të dhënë qethje flogëve. Ka dhënë qethje dinit. Do të që edhe ata në Ramazan të ravije që I lujshe kom të në gjaftë të në shmajta po. Edhe që ata të fshim për dhej sa I ki dhënu di musliman. Mësë lasi për gibet. Pa gibet s'ka mua bet. Orek si nejeve. Ha? Ka dhe njoni, vallaj, kam problem. Po du sa po shkoj me a falë që ati kur për shof. Këti me a falë, ati shtam ka bo, te prap. A ka iloq? Ka iloq. Ka dhe për jameri sallallari sëllë. A që të regoj për diçka që I notin gjelozin, që e kinin zemra jashli, të tërgjen, ha? I ri. I letë, Provoje Përgëzohesh me gjennet Ja me në lotë ka përgëzu njërë Ja ka dhonë qinin e gjennetit Para se me shku pse Se ka gjeluzu musliman Ska posi noti për kërkan Krejti ka dosht Kullu këtë këshirë njërë Selam aleikum Aleikum salam Ja me në lotë ka dhonë më posqit Para muslimonit sa da ka
Po ajde, më regull, ki, si din me zelët ki. Unë e muslimonit, po s'jeshtë, a më mgalzom të gjej një musliman. Ki, ki karoj shkretë, po gjej musliman. Ha? Sigur ajë që ka thonë, e këra mboj një imam, një hoqë. Thot, hoqë këni morë, a ish musliman mërë. Ki ka problemi, se ka përqenë më përqeshtën. Po kisën po gjenë musliman, kujnë me ju përqeshtë. E pas taj dashnurës shko një përqeshtën, i përqeshtët atinëve që duhet me ju përqeshtë. Normal, se kjo energji duhet dikun të hargjohet. A është e rëndësish me ka dhume ja meri Allah. A ju dregojnë një shka që ja hek që këtë virus, ha? Ja hek shqiptarin që kemi ju në zemër, i natin dhe gjelozirë, pëse kanë hek shqiptar dhe atin që kuptonë. Po që është aja jo që i nautin që e kiri njëm në mes njën i qedrin? Ka thonë, po ja shumë Allah. Ka thonë me agjeru 3 ditë gjdo muaj. Me agjeru 3 ditë gjdo muaj, ja hek gjelozin dhe i nautin që e kiri njën i me qedrin. E nëse ndodhë kjo, ka thonë pejgamberi Allah, a dini cili njeri është më i mirë? Dhe me këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me përfundojmë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, afdalun nas, njeri më i mirë si përfaqen e tokës, është ki. Mahmumul qalb, saduqul lisan. Ka thonë ai që ka zemër të qiltër, ai që ka zemër të pastër, dhe ai që është besnik në fjalë. Kur flet, nuk rrejn. Kur flet, le drejt. A joni dregoj, tham, thani hoq, tham, mus më gonë që kjo rrejn, a valla, po të zinjë në udhë. Po që i qirë ka qëllu që kjo rrejn, a po naj qëllu udhë. A më udhë dhe gjenemi, jo udhë gjenemi. Pa atë për jameri, Allah, të ka thonë, njeri ma i mirë, është a i cili, është besnik në fjalë, dhe mahmumul qalb. Kur ka thonë mahmumul qalb, sahabët se kanë kuptu, ka thonë ja Rasulullah, wa ma mahmumul qalb? Çka do të thonë kjo mahmumul qalb? Zemër të qirtëm. Ka thonë huwa an-naqi. Zemrën e pastër. Alladhi la ithma fihi. Sa ka asnjë njollë gjunove zemër. Wala baghi. Ska zullum. Zemra e tij si ka bërë kujt zullum. Wala ghilla wala hasad. As inoti, as jalozi. Ajde ta pysmi vetën tonë, a jene për jatinëve? E atere mos e prit 15-ën e Ramazanit. Se 15-ën e Ramazanit për 15-ën e muajit Shaban nuk vlen për ti. Allah e më shiron gjdo njeri në muajin Shaban, 15-ën e Shabanit, nëse Allah që i ka bo shirk dhe edhe nuk ash i prisht me vlaznit e vetë, s'ka hased, s'ka gjelozi, s'ka i dhënim, s'ka. E po mirë, për që këta, inshallah, për që këtë pajtimin do të bojmë, apo? A do të bojmë? Da bojmë e vlasnin, nëse jo atëre jenis një me agjeru 3 dit, atë ku të ashtë zbutët zemrë, ha? Da mortë, gjaku fillon, pak mund nga dalësu. A mo nështë e kam bo shirkë që se di që ka të bajnë? Pejgamberi Allahut edhe për këtë nga ka dhoni loqë. Ka thonë pe Ameri sallallahu alaihi wasallam, Mahem në Isar për thot, pe Ameri Allah të ishte me gjithë se Bubekri prezet, tha shirë ku në metin tim ashë maj mësheft se sa zvaritjet e bubrecit. E kur e dhe bubrecit, e mërë vesh? Ku të kalojë për parë, thë nalë pak se një bubrec për kalonë. E mërë vesh? E gjithë ditë në e zrubin tanë ti bëve në kisë e mërë vesh? Ka thonë shirë ku në metin tim ashë ma i mëshetë se za farkejmët e bubreqit. Ka thonë, ja Rasulallah, e bubekri. Ka thonë, na, alhamdulillah, Allahu si na të bëjë shirkë. Allahu si këna zjetë di zota. Ka thonë, se kolet ke umu ke ja e bubekër. Na, na tupë të o bubekër. Shë arabët e ka përdojë, ha? Për një sen të që diqme, apo për një sen që qishë mos me ditë këtë punë. Ka thonë, shirkë ku të umeti imë, ashë ma i mëshefë se sa fërkemët e bubrecit. Ka thonë mirë po, a ju tregoj diqka, që nëse bani, Allahu jash lijen shirkun që nëse e keni bom me padije, dhe që ruje prej shirkut me dije. A që tregoj një transmitim tjetër, që nëse e bani, Allahu ja falë shirkun e madhe dvogël. Ka thonë na tregoj, ja Rasulallah,
Shirkun e dukshëm dhe të fshef, ja shlir. Ka thonë thuaj në mëngjes dhe në mbrëmje nga tri herë ke dua. Allahumma, inni, e udhu bike, en usherike bike wa ana a'lem, wa astaghfiruke fima lima la a'lem. O Zoti madh, më mbroj që mos të baj shirk me dije, dhe më fal nëse kam bon pa dije. Sa pa gjithër arabisht? O Zot, kërkoj srehim, kërkoj mbrojtje nga ti, të mbrojsh që mos të baj shirk me dije, a më fal, më fal, nëse kam bon shirk pa dije. Thu e tri herë, thot pe ameri Allah të ashlihen gjdo loj të shirke që e ke bo. Lusim Allah në zogjel që të jena nga ata që përfitojmë nga ki muaj, të jemi nga ata që e paraqesmi vetën ton pran dhuratëve të Allahut, t'i kushtojmë rëndësi agjerimit, që të adaptohemi me agjerim, të adaptohemi me lexim të Kuranit, të adaptohemi me dhikr, të pajtojmë zemrat, të ndërreshmi shpirtrat, që ku të vejnë Ramazani, vetëm startojnë Ramazani, ta nuhat mi knajtësin e Ramazanit, dhe Ramazani të del, t'jemi safirin dërshëm që e presim, të del nga ne i knaqër, a i meneve, dhe një dit ne do të jemi të knaqër me atë. Allahu i shpërblej për durimin dhe sabrin, wa akulu kavli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alemin, wa subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa tubu ilayk.